Jemi të nderuar sepse për herë të parë Shqipëria merr drejtimin e sesionit të 71 të Komitetit Rajonal për Europën të Organizatës Botërore të Shëndetësisë këtu në Kopenhagen. Do të jenë 3 ditë ku do të diskutohet për të gjithë çështjet e shëndetit në ndritën e pandemisë, nevojën se si duhet të ridimensionohet sistemi shëndetësor, duke filluar nga kujdesi parsor, nga vëmendja që duhet i kushtohet shëndetit mendor dhe shërbimeve sociale, gjithashtu digitalizimit dhe të gjitha tyre elementeve që kanë nevojë pra të forcohen. Në fokus të këtij takimi gjithashtu është edhe strategjia e vaksinimit 2030, e cila padyshim përmbledh të gjithë ato nevoja të cilat duhet të adresojnë të gjitha vendat sa i përket pra mbulesës vaksinale. E rëndësishme për të theksuar është në këtë takim që ne po marrim pjesë dhe që e drejtojmë pra në cilësinë e drejtuese së këtij sesioni të rëndësishëm të Komitetit Rajonal pra për Europën, Organizatën Botërore të Shëndetësisë, të vihet teksti dhe do të vihet teksti me të gjithë ekspertët e fushave se si do të rivlerësohet arkitektura e sistemit shëndetësor dhe si do të vlerësohen dhe do të mbështetet sistemi shëndetësor në raport me kujdesin parësor, në raport me programin e vaksinimit dhe gjithashtu edhe me mbështetjen ndaj financimit të qëndrueshëm drejt mbulimit shëndetësor universal. Shqipëria është një ndër vendet e cila e ka përballuar me një qasje proaktive përgjatë gjithë të periudhës së pandemisë. Ne kemi më shumë se 2 milion vaksina të mbritura deri tani në Shqipëri, ndërkohë që po eci mirë me ritmin e vaksinimit. Jam e kënaqur të them se jemi të negociuar dhe përfundim së shpejti një kontratë pra tjetër me kompaninë Pfizer për 500.000 doze vaksine, të cilat parashikohen vin pra brenda fundit të këtij viti.